On July the 6th last summer, I got on a plane in Copenhagen, and since then I've been walking on the town wall in Tallinn, Estonia, being overwhelmed by the culture during cherry blossom season in Japan before going to Canada. Kashi durgjithshka në Danimark vetëm e vetëm për të përkushtuar gazetarisë ultimeve. Ky është gazetari danez Pelle Bo, i cili deri më tani ka sjell për dëgjuesit danez të radios Vagabond reportazhe nga 63 vendet botës. Ndalesa e tij radhës së Shqipëria. Në një intervistë për Report Televizion, gazetari famshëm danez tregon pse e përfshiu vendin tonë në listën e ultimeve. Unë kam nisur një udhëtim për të vizituar të gjithë vendet e botës. Shqipëria natyrisht është pjesë e këtij udhëtimi. Nuk dija shumë rreth Shqipërisë. Nuk kisha një ide se çfarë do të më priste këtu, por mund t'ju them se jam surprizuar sepse gjeta një Shqipëri më shumë moderne nga ajo që prisja. Keni restorante të mira, qytete plot gjallëri, mbi të gjitha një natyrë teje të bukur. Pelle Bo tregon për përmbajtjen e reportazheve radiofonike. When I do my Radio Vagabond podcast. Në reportazhet e mia për Radio Vagabond, mundohem të përfshij sa më shumë të munden për kulturën e vendeve që vizitoj. Këtë e sjell përmes banorëve lokal, duke ja përcjell atë dëgjuesve të mi në radio. Ky është qëllimi im në të gjitha vendet ku shkoj, jo vetëm të shkoj në vende turistike, por të sjell zërin e banorëve lokal. Shqipëria, thot gazetari, nuk është shumë e njohur në Danimark. Për këtë i jep edhe arsyen. I think it all comes down to branding. Kjo ka të bëjë me branding për reklamimin e vendit tuaj. Për shembull, Kroacia është vend shumë i njohur për danezët dhe bregdetin. Ju keni një vijë bregdetare të ngjashme, por nuk ka ardhur në vëmendje të danezëve. Unë e shikoj Shqipërinë si destinacion të ardhshëm për danezët, pasi ata preferojnë të shkojnë në vende të paeksploruara dhe jo të mbi populluara me turistë. Gazetari danez flet edhe për Bunkart, i cili do të jetë pjesë e reportazhit nga Shqipëria. Today I plan to go to Bunkart and... Në listën e vendeve që do të vizitoj është dhe Bunkart. Do të shkoj sot të shikoj se çfarë ka brenda, pasi kam dëgjuar shumë, pasi tashmë është kthyer në një atraksion për të vizituar. Pra është një nga ato gjëra që kur je në Shqipëri duhet të shkosh patjetër. Mezi pres të vizitoj nga brenda pasi e kam parë nga jashtë dhe kam lexuar shumë për historinë që mbart Bunkart, që është diçka shumë unike për Shqipërinë. Për Pelle Bo, pas Shqipërisë, destinacioni i rrallës do të jetë Kosova.